Po mbyllet edhe ky vit. Dhe si në asnjë vit tjetër në jetën tonë, festat e këtij fund viti po i kalojmë mbyllur herët në shtëpi. As meshat e mesnatës krishtlindjeve nuk ndodhen dot. As mesnata e fishekzareve në sheshet e mbushura plot me njerëz qyteteve tona nuk do të ndodhë këtë herë. Ky ishte viti ynë më i vështirë si banor të këtij vendi dhe si qytetar të kësaj bote. Për ne shqiptarët, ardhja e armikut padukshëm ishte një kafshat thuajse e pakapërditshme pas atij tërmeti katastrofik të një viti më parë. Humbje jetësh dhe lëndimet më dha njëra pas tjetrës, bashkë me një presion të jashtëzakonshëm psikologjik mbi të gjitha familjet shqiptare dhe mbi të gjithë familjen tonë të madhe. Gjyshër e gjyshët kërcënuar në jetën e tyre. Fëmijë të penguar në përditshmërinë e tyre. Të reja dhe të rinj të pamundur në shkollimin normal të tyre. Prindër të ndaluar në punën e tyre dhe mes tyre mira e mira që e humbën vendin e punës për disa muaj të tërë. Ky vit ishte një nga ato lloj sfidash që kur i thon rrëzojnë elefant dhe jam kaq krenar për të gjithë ju. Njerëzit e zakonshëm të këtij vendi, siç jam krenar edhe për bluzat tona të bardha në radhën më të parë, sepse fal tyre dhe fal jush. Ne qëndruam, rezistuam, luftuam e po luftojmë. Dhe po ja dalim që dalim më të fort nga kjo luftë kaq unikale në historinë e jetës sonë. Ne qëndruam dhe i rezistuam goditjes shumë të egër të tërmetit dhe sot shkohet e shëmbura por i lindi. Jo vetëm pakrahasimisht më të bukura dhe shumë më të sigurta, po dhe me hapësira të reja që garantojnë bërjen e mësimit me vetëm një tur më në fund pas dekadash për të gjithë nxënësit dhe zgjerimin e aktiviteteve sportive dhe jashtëmësimore në zonën brenda shkollës, jo vetëm për nxënësit, po edhe për komunitetet. Por i lindin për ditë më të bukura, më të forta edhe shtëpitë e familjeve të mbetura pas tre në natën tragjike të një viti më parë. Familjet e varfër të periferive dhe zonave rurale ishin ato që u goditën më keq, si s'ka më keq. Dhe nuk ka kënaqësi dhe krenari më të madhe për mua se sa hapja e dyerve të shtëpive të reja për ta, njëra pas tjetrës, me mbështetjen financiare 100% nga qeveria jonë, e cila tregoi karakterin e saj të fortë, social dhe solidar në këtë vit rezistencë të madhe ndaj dy goditjeve të një pasnjëshme. Puna vazhdon. Vazhdon çdo ditë, çdo natë. Fal 25.000 punëtorëve dhe qindra kompanive shqiptare të angazhuara si një trup i vetëm, deri kur të hapet dera e fundit për familjet e prekur nga tërmeti. Ndërkohë vazhdon çdo ditë. Edhe përpjekja jonë në luftën me armikun e padukshëm, tani më për të siguruar vaksinën kundër tij dhe nisur vaksinimin më një herë fillim vitin e ardhshëm, sipas planit strategjik të hartuar nga autoritetet shëndetësore. Ku si ku do në botë, do të nisim me grupet më të rrezikuara, bluzat e bardha me një herë, pas taj mësusit, efektiv dhe policisë, si dhe moshat më të thyrë. Vaksina sigurisht do tjetë falas dhe jo e detyrushme. Por, kjo luftë nuk pritet mbaroj para fundit të ardhshëm. Natyrisht, vaksinimi do të ndikoj jashtëzakonisht në afrimin e fundit të saj. Ndërkohë, ne do të mbështesim deri në fund luftës me paketat bazë të smurët që të trajtohen në shtëpi, si do të japim çdo muaj dy fishin e pagës aktuale familjeve në ndihmë ekonomike. Viti i ri do të jetë viti i parë me zero taks mbi fitimin për 110.000 biznese të vogla dhe 46.000 prej tyre do të kenë edhe zero TVSH, si askund tjetër në rajon. Nga janari, bluzat e bardha do të paguhen 40% më shumë çdo muaj. Dhe paga e mësuesve do të jetë 15% më e lartë. Jo vetëm mjekët e infermierët, por dhe mësuesit e Shqipërisë meritojnë mirënjohjen dhe respektin tonë më të madh për punën e tyre vetmohuese në këtë vit kaq të vështirë. Jemi krenar për ta. Ky vit e ka goditur fort ekonominë dhe punën, kudo në botë. Ashtu si kundër ka goditur edhe kundër fort sistemet shëndetësore në mbar botën dhe ato më të zhvilluar dhe më të forta. Por imaginojeni vetëm për një qast, vetëm për një qast, sikur dy godite të mëdha ekstra, tërmeti dhe pandemia, përveç problemet trashëguara dhe hallet përditshme,
të na kishin ndodhur 7 vjet më parë, apo larg qoftë na kishin gjetur si qishim 7 vjet më parë. Do të ishte krete pamundur të përballonim qoftë pasojat e njërit dhe qoftë plagët e tjetrës. Por ne po i përballojmë fal bazës së re që kemi ngritur qoftë në ekonomi dhe qoftë në shëndetësi. Dhe ndërkohë, edhe në këtë vit kaq të vështirë, kemi vazhduar të bëjmë përpara me infrastrukturën rrugore, shëndetësore, shkollore, me rritjen e biznesit të vogla, të cilat sot në regjistrimin e nëntorit ishin 2965 më shumë se sa në janar, para fillimit pandemisë. Si edhe patjetër me pagën minimale, që nga janari do të jetë 300 mijë lekë. E di fort mirë, motra vëllezër, besomni, e di fort mirë se rruga jone e përbashkët është ende e përpjet dhe ka ende shumë pengesa për të kapërcyer dhe shumë më shumë punë për të bërë. Por më besoni po ashtu se fal karakterit ton dhe bashkimit fuqive tona, më të keqen ne sot e kemi lënë pas krave dhe më të mirën ne sot e kemi të gjithë përpara. Gëzuar vitin e ri, miqtë e mi, dhe qoftë ky i riu një vit sa më i mbar për ju dhe për familjet tuaja. Dhe kjo dekad e re e shekullit 21, e cila po fillon, qoftë dekada më e mbarë e historisë sonë, për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Zoti i bekoftë shqiptarët kudo ku janë, Zoti e bekoftë Shqipërinë.